Zonja dhe zotërinj, lidhni rripin e sigurimit. Se ka erdhë momenti për qeshun. Ni vagët llusteri në frizhideri jon dasht shumë. Po për fat të keq idhnon ene mo pi at dit llusteri u var në tavon a kur mur vesh frizhideri u ftof pi zhivoti. Dashnorja e kujton momentin e parë kur e ka pa frajerin e vet. Ene i shkruan një sms i thotë kështu, O zemra jem, o yll i botës, kur të kujtoj ty harroj t'ja bar lopës. Kur hi pjenin me e qit më kujtohet era jote kur të pash të parën ditë. T-Mobile dërgon llogarinë në celularin tuaj. Në llogarinë tuaj keni edhe 500 boksa dhe pagesën ta bëni te ai person që e keni më afër. Dhe sa herë që të mshoni selam prej meje t'i çoni, që kaq shumë më mos harxhoni. Dashnori i mërzitët dërgon sms të dashurës. Hej, ku je tipi? Unë jam cipiripi, që të hipi e të zripi. Kur po dalim zemër në takimin e parë? Ti vetëm trego, vij të marr me gomar. E shkojmë ka livadhi se mu ka hup kali. E nëse e gjej, një puthje të shpërblej. Shtrihu lehtë, lëshoje trupin, qetësohu, merr frymë thellë e mbylli sytë, hapi këmbët, ngriti lart, a je gati? Është koha për pampers, biri im i vogël. Prej atë ditë që të kam taku, gjithçka te unë ka ndryshu, jetën më shkatrove, me familjen më ngatrove, të them largohu, hiq pa marre, moj e poshtra, cigare. Vajza e mërzitun kujton kohën e dashnorit kur e ka pa ke lopët. E mora kovën shkova të mjel lopën, kur m'pa i dashuri më tha do ta bëj gropën. Muzat do të bëhem, në livadh do jetoj, por ti ta mjelish lopën asnjëherë s'lejoj. Çokolladën tënde i dashur në regall e mbaj, sa herë kur më hahet të ëmbël nga një kockë e ha. Fotografinë tënde ndër tepik e shti, sa herë që kaloj e marr e pshti. S'të dua, shumë shpejt të harroj, me fotografinë tënde mejt n'krah i frigoj. Në vazhdim përshëndetje dhe ulurime. Baba Boljeri, nëna Kada ia urojnë fejesën Tushit me lavatriçen dhe i dëshirojnë kanalizim sa më të shpejtë. Po ashtu, simpatikja Sholja ia uron lavaborit ardhjen e ujit, njëherit i përshëndet të gjithë pjesëtarët e familjes me këngën Laju laju dhe shpërlaju, kënduar nga artisti i madh i muzikës ujore Uji i Lagur. Prej Hotmailit t'i lëshova sytë, e kur ta pash pasfordin në fyt, thash u myt kuku për mu, shpejt Windowsin e kam startu, ja po e çeli Messengerin, me shumë dëshirë për me gjet një çikë të mirë, kam vendos edhe pikë, u njoftova me një çikë, tung i thash, çka po bën, unë jam baci Shaban, tung më tha me dashuri, tha unë jam dada Selvi, unë e ves për dashuri, kam qef me i pas pesë fëmijë. Ajo më tha o bablok apo shun se po han bllok. Ok i thash se unë nuk të lus po ta futi ni virus o nuk ka gajle tha për mu se kam adresë edhe në yahoo. Një lutje Perëndisë. I kërkova Perëndisë bar, dhe më dha një fushë. I kërkova Perëndisë ujë, dhe më dha detin. I kërkova Perëndisë numrin e një njeriu të shëmtuar, dhe më dha numrin tënd, e dashur. Kur të pash me tjetrën kapur për dore, pi zordit dola navitore. Dola navitore se isha gërdit, m'erdh keq për te se ishe pustit. M'hipi ni vjellësi n'hall u bona, ah more i shkret t'paska nem nona. Kur rash t'fi gjumi nuk m'zinte, ftera e saj si krokodili në ëndër më vinte. Pi t'keqit tënd pejta aspirin, si mundish për dore ta kapish atë shkinë. Nejsa mejr e mejr me mendou, bash ni send m'u kujtou. Rrej rrej e mendoj. Abe tu di ftejrat nisuej. Ishi çift i adhurum, ajo si kronkondil ti si majmun. Në kohët e sodit osht modernizou puna, darkat në iftarlliqet hajnë nëpër restorante, kështu që vendosin nana, djali ene nusja t'shkojnë t'hanë darkë në restorant. Shkojnë këto ene masi hunxhen normal vin kamarieri t'i shërbene, thotë urdhnoni çka do hani e çka do pini. Djali ene nusja kërkojnë ka ni kapuçino, vjerra nuk i kupton mirë i qëllon sej ene thotë vaj halli me djetë. Okej thotë ju kapuni çinu a unë qe këtu kom t'rej. Recept i dietës. Ti për mu je Milka çokollatë, sytë si rrush i thatë, ftyrën vanillë me tomël, të dua shumë mos më le vet, por s'mund të të ha se jam në dietë. Dashnorja krefet para dashnorit ene thot shif sa i heshet jom shif qysh flok kom ene nisën ta lavdrone veten jam e let sikur flutur flokët gërshet e të bukur i kreh me ngadal ene i fkehet dashnori o prit thot mos lëviz se një morr ke në ball. Risi në T-Mobile. Për puthje shtypni numrin një, për përkëdhelje shtypni numrin dy, për keksi shtypni numrin tre dhe për të gjitha këto dëshira lajmërohuni në numrin 555. Burri i lavdrohet grues se sa promet ka bo n'dyqan. Ene i thotë e dashur sot shita tre dishek ene 20 palë brek. Ene thotë fitova 800.000 lek. I kthehet gruaja thotë kurse unë i dashur me një dishek dhe pa brek fitova 2 milion lek. Oj ti cuc me flokë të gjata, aman mend kur t'pash ke pojata, tensionin ma zrove ene zemrën ma dëmtove. Prej s't'keqi gjithë rash pi ballkoni, a tej m'thae prit se te vije avioni. Unë tu qëllou për tërmo rash ene u vrava, a tej hiq s'ta nejti palla. Unë masi vdiqa ti vetëm hajshe fiqa, veç unë i mjeri si vdiqa. Ene ke varri nuk erdhe të m'shofish se m'kishe munej, vetëm kur ta shtejsha gishtin n'gojë m'kishe lakmej. Po ti ishe budalle si m'refuzove, se si e boj unë ho askund nuk ngjave. Ti u bone shumë pishmon, ene ke gjutha dul ni çiban. Shkove t'buesh operaci atje krejt spitali t'kishin shki. Dashnori i mërzitet tu ndejt vet n'shpi ene i thot ni sen dashnores, Hej, haj ta bëjmë atë që s'e kemi bërë asnjëherë, le të mos na jetë për së fundi herë. Një herë unë ty, një herë ti mu. Njëri tjetrit SMS m'i shkru. Një natë i vetmuar dhe mendoja diçka. Të shikoja me sy të zgurdulluar dhe dalngadalë fillova të të prek. Të zhvesha me kujdes dhe në vaskë përfunduam. Në navujt e ngrohtë të ujit, kudo më prekje, aroma jote më kundërmonte. Ti më bëje të ëndrroja, ti më sillje pastërti e kënaqësi, ashtu siç të dua unë o i dashuri im sapun. Çka të kisha unë ti moj e dashur. Të kisha si pije freskuese shpirtin më freskon. Ti je një mesazh që më relakson. Je si kredit që pa ti nuk bon. Në këtë kohë të sodit je si telefon. Unë digjem për ty sikur për cigare. Pasha një zot s'jam ka po boj hajgare. Sikur autobuzi ty të kisha prit. Je si mercedezi qejf ki me vozit. Me ty kisha ndejt 24 orë, sikur messenger ty t'kisha përdor. Sikur makiato t'kisha porosit, kisha dasht e s'isha korit. Jeta pa ty do të ishte monoton, sikur midis dimrit me fjet pa jargan. Dhe në fund pranoni përshëndetje nga përshëndetësi që ju përshëndet me një përshëndetje shumë përshëndetëse për ma të përshëndeturit e të përshëndeturve për përshëndetje.